In today's lesson, we'll practice a very common topic, talking about the weather in Albanian. Let's begin. Albanians often start small talk by mentioning the weather. For example, Ç'kemi, si je? Mirë, faleminderit. Po ti? Mirë. Sot është një ditë shumë e bukur, apo jo? Po, është me diell dhe shumë ngrohtë. Më pëlqen ky mot. Është perfekt për një shëtitje. Ç'kemi, si je? Hello, how are you? Mirë, faleminderit. Po ti? Good, thank you. And you? Mirë. Sot është një ditë shumë e bukur, apo jo? Good. Today is a very beautiful day, isn't it? Po, është me diell dhe shumë ngrohtë. Yes, it's sunny and very warm. Më pëlqen ky mot. I like this weather. Është perfekt për një shëtitje. It's perfect for a walk. Now, sunny days are most common in Albania, but we also have rainy days, which will come soon now after the summer is over. So, how would we say that? Nesër thonë që do të bjerë shi. Seriozisht? Atëherë duhet të marrim çadra? Po, në Shqipëri moti ndryshon shpejt. Nesër thonë që do të bjerë shi. Tomorrow they say it will rain. Seriozisht? Atëherë duhet të marrim çadra? Seriously? Then we need to take umbrellas. Po, në Shqipëri moti ndryshon shpejt. Yes, in Albania the weather changes quickly. You can also mention the seasons when talking about the weather. For example, the conversation could go on: Cila stin të pëlqen më shumë? Mua më pëlqen pranvera, sepse ka shumë diell dhe lule. Edhe mua. Vera është tepër e nxehtë këtu. Pranvera është perfekte. Po, është e vërtet. And then you can close it with: Më vjen mirë që folëm. Shihemi më vonë. Shihemi ditën e mirë. Cila stin të pëlqen më shumë? Which season do you like more? Mua më pëlqen pranvera, sepse ka shumë diell dhe lule. I like spring because there is a lot of sun and flowers. Edhe mua, me too. Vera është tepër e nxehtë këtu. Summer is too hot here. Pranvera është perfekte. Spring is perfect. Po, është e vërtet. Yes, it's true. Më vjen mirë që folëm. I'm glad we talked. Shihemi më vonë. See you later. Shihemi, see you. Ditën e mirë. Have a nice day. And here you have a vocabulary list from today's conversation. You can pause the video and take notes if needed. And that's how you talk about the weather in Albanian. Today you learned how to describe sunny and rainy days, mention two of the seasons, and make natural small talk. Practice these phrases and you'll sound more fluent in everyday conversations. If you're serious about becoming fluent in Albanian, send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. I will see you in the next video.